Pari ju përshtesh dhe ju kërkoj ndjes për vonesën, por një pjesë e jona ishte në një takim të organizuar për situatën e sigurisë në vend, pushtetin dhe krimin, krimin dhe pushtetin. Kështu që diskutimet aty detyruan edhe vonesën për fillim në kësaj mbledhje, e cila shënon një mbledhje ku ne marrim vendime për bashkinë e Kuksit, por gjithashtu shënon startin e një përpjekje të madhe për analizën, nërgjegjësimin e shqiptarëve për fazën elektorale 2014, analizën dhe përgjegjësitë e Partisë Demokratike, si dhe qëndrimet që duhet të mbajmë ndaj kësaj farse më e shëmtuara në historinë e pluralizmit politik shqiptar. Në Shqipëri, dele qartë si kristali se opozita është në misionin më të rëndësishëm të historisë saj që nga themelimi, mision me cilin ajo duhet të përmbys këtë shtet mafioz, këtë sundim të mafjes, të kryesuar nga Edi Rama, i cili nuk ka asnjë lloj interesi tjetër, qytetar, kombëtar, shoqëror, civil, përveç pasurimit tij të çmendur dhe klanit të tij. Edi Rama është i vendosur të sakrifikoj çdo ligj, çdo parim, çdo norm, çdo marrëdhënie në mënyrë që të konsolidoj pushtetin e tij, të vazhdoj pushtetin e tij. Zbulimet e fundit të shërbimeve inteligjente franceze, belge, holandeze dhe britanike dëshmojnë këtu se shoqëria shqiptare e tëra noton mbi krimin, drogën, dhe se në Shqipëri vendimarrës absolut është krimi. Vendimarrës që porrënon më shumë se çdo luftë ka rënuar një vend. Më shumë se çdo luftë ka rënuar një shoqëri. Në revanshin e tij, krimi i organizuar kapi zyrtarisht me mandat parlamentar
drejtimin e ministrisë të presupozuar të antikrimit. Kështu që detyra e opozisë është të bindë çdo antar mbështetës të saj të ngrihemi në protestat qëndrueshme të mos ulim kokën. Ti shtrish kokën krimit, qafën krimit, do të thotë të presh kokën. Dhe këtë shqiptarët s'do ta bëjnë kurrë. Këta janë kriminelë që duhet të largohen një minutë më parë nga pushteti. Këta nuk respektojnë asnjë rregull, asnjë normë, asnjë parim, asnjë ligj. Ta ka shtruar pasurinë e këtij vendi në pasuri personale të klaneve dhe familjeve të tyre. Ta u kanë bërë bespremjen më të madhe në histori qytetarëve shqiptarë, ja u kanë marrë të gjitha dhënat e tyre personale dhe ja u dorëzuar krimit këto ditë me tavolinë ballën. Sot, më të mprefta se kur janë detyrat e opozitës. Askush, nuk mund t'ja përgjigje kësaj situate përveç opozitës dhe shqiptarve. Është absurde, është një lloj si zhdrosh dhe personal romanesh të presisht që skapi partisë do ndërtoj shtetin. Ja, nuk e bëndot. Ata që kërkojnë këte, ata janë jo realist. Jo vetëm që është instrumenti ti, po dhe të mos ishte instrumenti ti. Në këtë det krimi, askush nuk mund t'i jetë të përgjigje përveç qytetarëve të revoltuar. Dhe që sot ata janë një së bashku kundër opozitës, kundër popullit opozitar, kundër popullit idealist që denancon dhe nuk pranon krimet e tyre. Ata janë një tani. Të gjithë së bashku, me polici, me prokurori, me shik, me të gjithë, me parlament, me qeveri, me të gjithë. Kjo është e vërteta. Por ne me shemullin ton duhet udhëheqim. Çdo demokrate duhet udhëheq. Çdo mbështetës ynë duhet udhëheq. Duhet imagjinojmë atë që se kemi imagjinuar. Protestat më të fuqishme që kemi ndërmarrë ndonjëherë. Unë kam shumë besim, pavarësisht nga vështërsitë. Por ne këtë mision do ta përmbushim. Natyrisht, na takon detyra të përballemi apo të merrem njëkohësisht me disa çështje. Nuk kemi zgjidhje tjetër. Nuk kemi zgjidhje tjetër. Këto ditë del botohen, dalin nga botimi vëllimet e raportit, ku është dokumentuar në mënyrën më të vërtet farsat e turpshme elektorale, por ato nuk do të meten kur letër e vdekur, ato do shtrohen në një burim të fuqishëm, nxitje, detyrimi për çdo qytetar të ngrihemi për të shkëputur rrethin fatal të krijuar krimi prodhon votën, vota prodhon krimin. Krimi votën, vota krimin. Nuk ndodh kund përveç se në Shqipëri. Dhe këtë ne do bëjmë që vota të prodhoj ligjin, vota të prodhoj të garantoj lirin, vota të prodhoj shpresën, vota të prodhoj të ardhmen.
Këtu jemi ne dhe këtu qëndrojmë. Ju faleminderit.